Përshëndetje e shok, unë jam Ensari. Unë jam Beljamini. Edhe sot kena me bërë një vida me BAITARFLIP. Edhe ishëm me bërë një subscribe, krejta like, qeret, ishëm me bërë në qeret. Dhe apelëm shok me BAITARFLIP. Hajde, i pare. Një zemë. Çetë dhe hynë? Eljesa! Unë e fitova kupën! Eljesa e tare! Benjamine! Po në është, a këtë po, a së të të shemi film horror? Shokt apo shef një qitan sa e mirë këta e zë qitua